Jo, kam mendu dhe fitoren, që t'jem serios dhe i sinqert me ju, sikur se kam mendu dhe barazimin, mund të mendosh edhe hupjen, se futbol ka të rezultate, dhe më ishte në që jashtë fushton, ku në një kundështarit i cili ishte në pozitat fështira, dhe isha i bilën që do të mundot të jep të maksimumin për të marrë rezultatin të cilët e dëshëron të. Sikur se është edhe një kundështar që për mendimin tem është vlen për të vlerësu, se ka shumë kualitete me, dhe për mua është një nërë tre ekipet më të mjënë së velikë shqiptare, pa mërësisht problematikave që ka. Pra isha i bjëndën që nuk do t'ishte e thjeshtë. Sikur se kisha shumë besim të ekipi o dhe djemë, pasi për i javësh përbojmë një kampionat shumë mirë, me lojnë edhe me rezultate dhe në fakt nuk e pritësha këtë nëse mund të thamë shtu një farë mënyrët mos seriositet në momentet caktume, si do mos në pjesën e parë 30 minutën e parë të ekipit. Sikur një farë mënyrët me nëmë që ka marru kampionati për ne dhe e kishë marrët për të bëjnë dhe e shemisore, gjatë cilën nuk duhet në ollin ma absolutisht aso dhe jetë vetëpën. Vaznjer nuk ka rrit kërgja, që që janë edhe 6 javë kampionat dhe nëse nuk jena serios, mund shkojmë aty ku ishim për 6 javë. Në kumë? Kështu është. Kështu i ma kampionati vjene për myllët dhe duhet kërkosh maksimumin e pikve për të maj këtë pozicion të cilin Vaznia ka marrë me shumë mëri dhe me shumë mund. Përse i gjitha mundësit i ka për t'i marrë, por nëse diftona si sot nuk mund t'arrim kërë gjallë. Nuk e di ashtu, por më çudit shumë këtë qytet, kam shumë respekt, kam shumë miq në Vlorë, por edhe 10 vetë në tribunë, të shajnë me fjallë ku janë ma banale, është shumë e thjeshtë për të dëgjuar dhe unë, sepse nuk ka zhurma, nuk ka këtë gjama, nuk më duket absolutisht serioze asë qytetarë, nuk në rënë asë qytetarinë e Vlorës, që besaj që nuk ka qytetarë Vlorë njëtë që e ka bëma gjama. Ju rejë sukses e Vlorës edhe për mjetë e Super League. Falem dhe. Dhe profesor, tre pikë të cilat duket se kur e qërta në tharën për kodës se sigur të që në njështë të gjithë. Sigurisht, ishte një fitore jashtëzakonisht rëndësishme, nda një skuadre që po bënde mirë në këto momente të fundit, dhe kjo fitore pa tjetë që merë rëndësit veçantë. Kurse përse i përket pytjes që bëti, unë kam mendimin që asgjë s'ka mbaruar, unë e kam thënë disa herë, edhe ku kemi qenë në situatë keqe, bilancët e flamurtarit bënë në fund të kampionatit, për në qovë se do qëndrojmë, okej, okay, qovë se nuk do qëndrojmë, pra gjithë do bilancë bëtë në fund kampionatit, nuk bëtë ndeshje në bas ndeshje. Ja, për kundërzit, pa tjetër që ishte ndeshje që duhe me marë pa tjetër, duhe të administronin, unë pjesën e dytë jam shumë i kënaqur se sa pjesën e parë, sepse skuadra ishte jashtëzakonisht disiplinuar taktikisht, nuk i lam hapësira fare kundërshtarit, dhe mund të e goditëm merë në dytë, mund të agodisim prapë, po e rëndësishme, ne menaxhuam mjaft mirë situatët e lojës. Jeni pa tjetër, tifozët janë munges jashtëzakonisht e madhe, isha i bindur që sot stadiumi do ishte mbushur plotë për plotë, mas fitores në Gjirokastër, me gjithë të rëndësishme në këto momente është vetëm fitoria, dhe tre pikët. Faleminderit.